Miq Prizmus, në një vizitë në Tuzë, sigurisht do ndalesha te sheshi i Skënderbeut aty Gjergj Kastriotit, një arritje e madhe dhe një mrekulli shqiptarësh, ato të diasporës, vetë tuzianëve aty, Nik Gjeloshet dhe shumë të tjerëve atje, po përmend vetëm një emër, po janë plot për të përmendur, përpjekjeve të mëdha për kombëtaritet, për patriotizëm, duhet të themi fjalët ashtu siç janë, në kushtet edhe të një shtypje të vazhdueshme dhe të një padrejtësie të jashtëzakonshme që është bërë atij vendi për të pasur figurat e veta kombëtare. Por tashmë është e kaluar kjo dhe me përpjekje të jashtëzakonshme edhe me sheshin nëpërmjet Republikës Shqipërisë. Ai shes është sigurisht një financim i Republikës Shqipërisë dhe duhet të jemi krenar për këtë punë dhe për më tepër duhet të jemi krenar për të gjithë tuzianët e shqiptarët të cilët kanë financuar derdhjen e një vepre unikale, fantastike, gërvishës i qielli, i jashtëzakonshëm që është Gjergj Kastrioti, vepër e dy skriptorëve të mrekullueshëm që janë Dylber Neziri dhe Ardian Pepa. Janë të dy shqiptarë, të dy talente, sigurisht me vepra jo vetëm në Shqipëri, po kudo në botë, për cilët do ndalë tash të flas, jo për biografitë e tyre, po për nderin që i kanë bërë Tuzit, për një vepër të tillë e cila për nga përmasat, për nga forma, për nga zgjidhja skripturore, arkitektonike, sigurisht në një shesh të tillë të shqiptarëve të Tuzit, i bën nder të gjithë zgjidhjeve të tjera. Sigurisht ne kemi perceptimin e Skënderbeut nga Odise Paskali, dhe asnjë prej tyre, si nga Ardian Pepa, i cili është nga Fusharsi, ose zoti Neziri, i cili është nga Tiranës, Durrësak. Kemi frymëzimin sigurisht nga i madhi i skripturës shqiptare Odise Paskali, por këta e kanë tashmë vendosur një plan tjetër, edhe njëkohësisht duke nderuar të dikushme, bëjnë edhe arritjet e të sotme. Ky Skënderbeu, për cilin po dal edhe unë, është me të vërtetë ky Gjergj Kastriot, është me të vërtetë një arritje madhështore e derdhur në bronz, e realizuar në mënyrë të shkëlqyeshme. Është një projekt i shkëlqyer, i cili duhet nderuar, edhe unë pikërisht për këto të dy skriptorë shqiptar po flas. Duke qenë se normalisht veprat e realizuara në mënyrë të tillë i bëjnë nder gjithë shqiptarëve, po sidomos atij vendi aty, sheshit Gjergj Kastrioti në Tuzë, përballë atyre maleve të asaj rezistence të jashtëzakonshme të shqiptarëve për pavarësinë e për lirinë e tyre. Për ato troje, të cilat sigurisht mbeten, do të mbeten gjithë jetën, jo thjesht banuar nga shqiptarët, po të shqiptarëve, edhe pse në malëzi. Ju lum të dy skriptorëve fantastik, Pepa dhe Neziri, të cilët kanë bërë të mundshëm atë dalje, krenarie të Gjergj Kastriotit, kryetrimit shqiptar, i cili jo vetëm që i bën nder, po tregon të kaluarën, të tashmen dhe të ardhmen, me atë shpatën e ngritur në lartësinë e duhur që po gërvish edhe qiej. Dakord miqtë e mi, krenari për këto dy skriptor të jashtëzakonshëm, të nderuar shqiptar. Miq Prizmus, ajo që do të trajtoja tani është, ose ka të bëjë me atë që konsiderohen momentet të drejtave të njerëzit. Në kushtetutën tonë dhe në atë Evropën në cilën jemi, edhe sidomos në atë botë e cila konsiderohet demokratike, ka një mrekulli ligjore, preambull, që konsideron të drejtat e njerëzit. Është ligj mbi ligjet. Është shpjegim i demokracisë. Është mrekulli e lirisë dhe demokracisë dhe quhet të drejtat e njerëzit. Çfarë ka ndodhur këto 25 vite?
I është rënë qafë pikërisht kësaj, dhe jo me kuptimin që po thyen të drejtat e njerëzit, po se kanë dashur të kapërcejnë të drejtat e njerëzit me të drejta të grup njerëzish, target grupe të njerëzve, mbi të drejtat e njerëzit. Dhe kjo është të thyesh të drejtat e njerëzit. Kur kapërcejnë të drejtat e njerëzit, sigurisht kërkon të thyesh të drejtat e njerëzit. Dhe po jo shpjegoj pse. Gay, lesbian, trans, linear e shumë shpike të tjera. Pastaj, rom, egyptian, pastaj, të pamundur fizikisht, me aftësi ndryshe, e tjerë, të gjithë në kushtet e të drejtave të njerëzit. Këto nuk mund të jenë grup seksione të drejtave të njerëzit. Sigurisht shoqëria duhet merret në mënyrë të posaçme me disa target grupe, po jo të kalojë të drejtat e njerëzit. Jo të mbikalojë të drejtat e njerëzit. Jo të vendoset në mënyrë të posaçme të drejtat e të tjerëve nën të drejtat e një grupi i cili e di veten dhe kërkon veten mbi të drejtat e njerëzit. Nuk mund të çohet as një target grup, as një lloj mundësie tjetër njerëzore e grupuar veçmas mbi të drejtat e njerëzit. Të gjitha janë parapar, bllokohen, lirohen, sistemohen, grupohen, shpërndahen vetëm në bazë të një ligji, të drejtave të njerëzit. Dhe një që është gay, është një njeri, nuk mund të jetë mbi njeri. Dhe një që është lesbiane, lesbike, është njeri, nuk mund të jetë mbi njeri. Dhe një që është me aftësi ndryshe, sigurisht do kujdes ta trajtosh, po nuk është mbi njeri. Është njeri, ka të drejtat e njerëzit, janë parapar të drejtat e njerëzit, edhe të drejtat e tilla. Edhe një i komunitetit rom është këtë drejtat e njerëzit dhe një komuniteti gjuhësor të posaçëm, lingvistik të posaçëm, etnik të posaçëm. Nuk mund të kaloj mbi të drejtat e njerëzit, sepse sigurisht duke u përdorur në mënyra të tilla, kërkohet që disa të drejta të grup njerëzve të kalojnë mbi të drejtat e njerëzit, të kenë të drejta më tepër për mirëqenie, të kenë të drejta për më tepër për punësim, të kenë të drejta për më tepër për studim, të kenë të drejta për më tepër për çdo gjë. Dhe kështu nuk bën asgjë tjetër, vetë se thyen të drejtat e njerëzit. Të drejtat e njerëzit janë parapar për të qenë njerëzit e barabartë të drejtat e tyre, jo disa me më shumë të drejta dhe disa më me pak të drejta, sepse fillon diskriminimi në të kundërt. Dhe ky lloj diskriminimi në të kundërt diku ka çuar në një marrëzi të plot, ku duhesh patjetër të ketë krenari për një grup të vogël, i cili sigurisht ka të drejtën e vet, të ndihet si të dojë, është mashkull dhe mund ndihet femër, po kjo nuk do me thënë që është detyrim për të tjerët që të besojnë dhe ta trajtojnë atë si një mashkull, kur e shohin që është femër, ose ta shohin si një femër kur ai është mashkull. Është e drejta e tij të besojë që nga mashkull të jetë femër, por nuk është e drejta jonë, me drejtat e njerëzit, të besojmë që ai me të vërtetë është i tillë. Ajo është lënë në ndërgjegjen tonë. Në këtë pikë, këto të drejta nuk mund të kapërcejnë mbi të drejtat e njerëzit. Në të drejtat e njerëzit është edhe mbrojtja e tij në punë, mos ta fyesh, mos ta diskriminosh, mos ta lesh pa punë, mos ta bulizosh, mos t'i ndodhi asgjë, sepse këtu ka të bëjë me të drejtat e njerëzit. Po jo të drejtat e një tipi të tillë, ose një tipeshe të tillë, duhet të kalojnë mbi të drejtat tona dhe të vendosen mbi të drejtat tona se kanë përparësi mbi të drejtat tona. Kjo tash është thyesh të drejtat e njerëzit. Askush nuk duhet guxojë të bulizojë, të shajë një që është në karrige invalides, sepse sigurisht jo vetëm që ka bërë një akt kriminal të poshtër, po ka thyer edhe drejtat e njerëzit. Askush nuk duhet guxojë që një të komunitetit rom
ta shajnë në ato mënyra si shajmë ne zakonisht. Sepse hyn këtë drejtat e njeriut. Nuk mundesh ta trajtosh njeri t'tillë. Ama ka dhe një gjë t'tillë. Në qoftë se e konsideron veten njeri, nuk mund të kërkosh më tepër se drejtat e njeriut. Dhe nuk mundesh të futesh në atë target group ose atë grup që pastaj njerëzit të jenë nën të drejtat tuaja. Do me thanë, ti të kesh drejta më tepër se sa pjesa tjetër e popullsisë. Dakord? Kjo është e keqja e madhe që ka ndodhur. Nuk mund të krijosh ti situatë gay pride, kesh krenarinë e gayve dhe të krijosh festivale dhe krenarit tuaja, me cilat do qoftë ato, duke fyer pastaj krenarit e njerëzve të martuar që kanë familje, që rrisin fëmijët, që merren me jo vetëm me edukimin e tyre, por dhe sigurisht edhe me mbrojtjen e atë dheut bile. Merren edhe me ndërtimin e shoqërisë, vendosjen e shoqërisë mbi baza morale dhe familjare, dhe të thuash atyre ju e keni gabim. Kjo nuk duhet të ndodhë dhe s'do të ndodhi kurrë, s'ka për të ndodhur asnjëherë. Nuk mund të trajtosh një emigrant jashtë të drejtave të njeriut. Por edhe migranti nuk mund të kërkojë të kapërcej këto drejta dhe të trajtohet ai në mënyrë të posaçme duke përfituar sidomos nga ata që ju merret taksa, që sigurisht ky emigranti që ka ardhur mik në shtëpinë tënde, pastaj të kërkoj qiqra në hell ose të kërkoj që ti të dalësh jashtë për atje. Jo, kjo nuk mund të ndodhi, sepse ka përcen dhe fyen të drejtat e njeriut. Ja këtë desha të them, miqtë e mi. Të drejtat e njeriut janë barazia, liria, por në përgjithësi dhe në mënyrë të, si të them tash, humane, njerëzore, për atë çfarë përfaqëson njeriu. Dhe nëse karakteristika njerëzore, gjinia, vedi, çfarë them tash, arsyeja, ndërgjegja njerëzore, të kanë përcaktuar si njeri, aty janë të gjitha të drejtat. Çdo lloj ndryshimi tjetër që mund të kesh ti, mjafton që ti të quhesh, të konsiderohesh njeri, dhe aty i ke të drejtat. Në qoftë se kërkon më tepër se sa kaq, ti nuk bën asgjë tjetër, veç se do të përfitosh dhe të fyesh të tjerët, por njëkohësisht të trajtohesh me mbi të drejtat e njeriut. Dhe kjo nuk ka arsye të ndodhë, nuk është e drejtë, sepse sigurisht është diskriminim ndaj të tjerëve. Ndaj njerëzve të tjerë që janë poshtë se ti, dhe ti po kërkon padrejtësisht të drejta më tepër se sa ata. Dakord?